A e di sa të kam dashur unë ty? Mevlani kërkon rikthim Ledjanës. Mevlani dhe Ledjana janë dy ndër konkurentët më të komentuar dhe më të përfolur të programit. Dyshja ka shprehur hapur pëlqimin për njëri tjetrin. Pak më parë në një deklaratë ato kanë pranuar se i kanë dhënë fund marrëdhënies së tyre. Që nga ndarja e tyre, ato thëmbojnë njëri tjetrin nëpër komente, video apo postime. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një video të hedhur, Mevlani ka vënë në sfond një këngë ku dëgjohet: "A e di sa të kam dashur unë ty, sa të kam dashur?" Mevlani vazhdon të pranoj akoma pëlqimin që ka për Ledjanën, por mbetet të presim nëse do të ketë një reagim nga Ledjana apo do të mbetet me kaq. Thank you.